Zure nuk a buzojn dhe nuk e koritin besimin që publiku ja vjen. Me pas bon, visht 1% njerëz të rrethykës, çka kanë bërë ata të tjerë, kur si ato për porra më dy votën. Kjo është veçoria, kjo është tipari, kjo karakteristika që i dallon njerëzit e këtij koalicioni. Sepse jemi të përgjithshëm dhe përgjithsinë fillojmë që nga familja jonë, që nga shoqëria, që nga rrethi që na rrethon. Prandaj jemi të përgjithshëm edhe para ligjit, edhe para publikut, edhe para Zotit. Dosh me zgjat më tepër. Shlovia mandatin tim ka pas prioritet dhe do të vazhdoj ta ket këtë prioritet, sepse Shlovia ka ditë me dëshmu, dhe siç e ka dëshmu para 3 vjete kur ne e heqëm nga komuna një qeverisje të keqe. Jam i bindur që me ju bashkë do ta heqmi edhe këtë qeverisjen, bashkë qeverisjen që e patëm, njerëzit që i patëm rana, dhe do ta marrim vetë qeverisjen në vendi me këta njerëz me çndimin koalicion. Si që kemi shliruar Lipjanin për herë dytë para 3 vjetë, do të shlirojmë bashkë Kosovën për herë dytë me 12 tash. Falemdejt shumë që ndëgjut, jure i shëndet e suksese o poshim për këmira, por mos harën edhe njerë, fare mos t'ju vje keqë, angazhoni të këqit meqët, të shamiret, vërtet mos e lenja asë njeri pa do në vota. Kini parasysh, unë nuk jam kandidat për veti, unë jam marë me kërku që ju mu angazhu për ta njerës që jenë kandidat, jam dytë njerës demokratike, kërës tash një i akërës që është nga mesi joni, ju e i përbashkët, e bashkët dhe një kolegën nga akërë, kërë këmë këptim, nuk e njoftë. Po uroj suksese, uroj t'i votoni, t'i zgjidhni, sepse na dojnë njerëzit e përfaqësimi so ma i madhë në parlamentin e Kosovës. Ashtë mirën tonë përbashkë që ta kemë një përfaqësim so ma dinitozat dhe një vetë qëndror, dhe sigurisht do tjetë në dobi të përfaqësimit Lipjanit në parlamentin e Kosovës. Faleminderit shumë që ndëgjut, urime suksese gjithve. Faleminderit i nderuar i zotrit kryetar. Të nderuar të pranishëm, duke përmbyllur këtë takim, ju falenderojmë për pjesëmarrjen dhe ju ftojmë që në zgjedhjet e 11 qershorit të dilni dhe të votoni koalicionin LDK-AKR Alternativa me numër 16. Dhe mos harroni të votoni kandidatët për deputet, kandidatin për kryeministër profesor doktor Abdullah Uti me numër 1, si dhe kandidatët për deputet, zotrin Aser Osmani me numër 22, profesor Vebi Imeri me numër 106, si dhe zotri Islam Pacoli me numër 34. Miru pafshim në takime tjera.